Në zonës përshëndetje, tema e sot më është Roza Fati. Jemi në rubrikën të lexuarit dhe pikërisht në gjininë pike do ndalemi në një balad mjaft të njohur për të gjithë ne. Fillimisht do të ndalemi në disa veçori të baladave, në karakteristika përgjithsisht mbi baladën dhe ndarjet e tyre sipas motiveve mbizotëruese në to. Ç'është balada? Balada është rrëfim epikolirik, që do thotë një krijim në të cilin rrëfehet, por në momente të caktuara shfaqen ndjenja, emocione apo dhe qëndrime. Është krijim në të cilin janë të pranishme elementet e jashtëzakonshme, dhe ne do ta shohim këtë më poshtë në baladën tonë në Roza Fatin. Çfarë gërshetohet në baladë? Rrëfimi dhe ndjenja. Dhe në fund kemi një moment dramatik të jetës së personazhit kryesor dhe për këtë arsye notat elegjake për atë vajtimit të dhimbjes për humbjen e njeriut janë të pranishme. Tham që sipas motiveve mbizotëruese në balada i kemi ndarë. Në baladat e mbajtjes së fjalës së dhënë, në baladat e murimit ose të ngurosjes dhe në baladat e rinjohjes. Le të themi veçoritë kryesore të secilës prej tyre. Balada e mbajtjes së fjalës së dhënë. Na vjen më njëherë në mendje balada e Kostandinit dhe Dorontinës. E Kostandinit që ngrihet nga varri për të çuar ose për të mbajtur fjalën që i kishte dhënë nënës në ditën e Pashkës së Madhe. Në zona të ndryshme të Shqipërisë, kjo baladë subjektin e ka të njëjtë me ndryshime të vogla ndoshta në fund të saj, por vëmë një re një ndryshim të vogël në emrin e personazhit kryesor. Jo te Kostandini, sepse Kostandinin e gjem gjithmonë me këtë emër, por te Dorontina. Diku e gjem Dorontina, diku Dhoqina pra në jug të Shqipërisë, diku Garentina në veri dhe në zonat ku jetojnë Arbresh e tjerë. Baladat e murimit apo të ngurosjes. Më tipike për tyre është balada e Rozafës ose balada e Rozafatit. Një balad në të cilën flitet për ngurosjen, flijimin e një figure femërore në muret e një ndërtese në mënyrë që ndërtesa të qëndroj. Balada e rinjohjes. Një ndryshe me balad, si balada e Ago Ymerit ose balada e Ymer Agulqinit. Pra thash që disa ndryshime të vogla në emërtim mund t'i kemi pasi në zonat të ndryshme ka emërtime të ndryshme. Po përveç tyre unë ndështu edhe baladën e Reçdelis, e vllajt vetëm që vritet nga kali në ditën e Daspës. Le të kthehemi në baladën tonë, pra në baladën e Rozafatit ose të Rozafës. Gjelin moj e treta gjelin, lepe nan e zonja nan, ustalarët duen buk, duen buke, duen uj, duen kungullin me ven. Besa nana tje po vete, po kam djalin të voglo. Nise shko gjelina eme, se ne djalin ta shikojmë, e se lam të vajtoj. Mori buke, mori uj, mori kungullin me ven, ratë të poshmë për gazen, ju afru murit kalas, që kiqët po ndalene, zemrat sporahine, fytyrat poterene, kur e pa e shoqisaj, tre çekiç elshon bela. Xbela ke, o shoqiem, xbela ilshon murit kalas. Ken ka ken rrezik për ty na në murëm e të shti. Shnosh ju o kune ti. Një amanet o po ju la, kur në murët më muroni, sy në djath ma leni jashtë, kam në djath ma leni jashtë, gjinë djath ma leni jashtë, se kam djalin dvogëllo. E kur të njës djali gjamën, me njën sy do të shikjoj, me njën dorë do të lëmoj, me njën kamp do të lutoj, me njën gji do të nërgoj. Gjiri e munguroft e kalaja u forcoft, djali e me gëzoft u baft krajl dhe luftoft. Pra këto janë vargjet e baladës sonë. Duhet të shtoj që baladat mund t'i gjejmë si në vargje, ashtu edhe në prozë. E përmbledhim shkurtimisht baladën. Tri vlezër ndërtojnë çdo ditë muret e një kalaje, por ajo që ndërtohet ditën prej tyre shembet natën, nuk dihet se nga cilët.
Atëherë, tri vlezrit u detyruan të shkojnë te një njeri i mençur i cili u tha, që muret të qëndrojnë, duhet të muroni ose të flijoni një nga gratë tuaja në themele. Që e papritur për vlezrit, cila për tyre do të flijohej. Dy vlezrit më të mdhej, sa po kthye në shtëpi, u treguan grave të tyre, edhe pse kishin dhënë besën që nuk do të tregonin dhe do të ishte e rastësishme cila nga gratë do të çonte drekën e së nesërmes. Vëllai vogël e mbajti fjalën. Nuk i tregoi gruas së tij. Të nesërmen, Vjera, pra nëna e tri djembe, kërkoi që si zakonisht, si çdo ditë, njëra prej tyre të çonte drekën në kala. Dynuset e para tashmë e kishin dhënë fjalën e tyre, e kishin nga një arsye për të mos shkuar. Njëra ishte e sëmur dhe tjetra kishte mall për prindrit e saj, duhet shkonte patjetër atje. Nusja e vogël u përgjigj me mirësjellje, lepe nane zonja nën. Por kishte mrekun e djalit. Dy kunatat me një herë pritën. Shko, sepse ne do kujdesemi për djalin e vogël. Atëherë nusja pa fjalë mori buk, uj dhe verën dhe unis të shkonte në kala. Dy vëllezrit e mdhenj e dinin që nuset e tyre nuk do ishin. Vetëm i vogli nuk e dinte. Dhe, kur pa fytyrën e gruas ose shtatin e gruas ti që pa afrohej, atëherë filloi të mallkonte muret e kalas. Hodhi që kishin për tokë dhe në këtë moment Gjelina tha, mos mallko muret. Në fund të fundit, ky paska qenë fati im, dhe unë mund të flijohem vetëm që muret e kësaj kalaje të qëndrojnë. Por, pa tjetër që ajo e kishte, me që kishte një fëmijë të vogël, e kishte një lutje për vëllezërit. Kërkoi që krau i djathtë i trupit të saj të mbete jashtë, në mënyrë që me syrin ta shikonte djalin, me këmbën ta përkunte djepin, kur qante, dhe me dorën ta lëmonte dhe me gjirin ta ushqente. Vëllezërit kuptohet që nuk e patën të lehtë flijimin e nuses vogël e flijuan në muret e kalas. Balada vazhdon dhe thotë se muret qëndruan. Vëllezërit ushtuan me fëmijë, dy vëllezërit e mëdhenj dhe e trashëguan kalan brez pas brezi. Madje thuhet që nga muret e kalas filloi të rritte një lëng i bardhë që mendohet që ishte qumshti i nuses ose i nënës që rritte për të ushqyer të voglin e saj. Pra kjo është në e përmbledhur balada jonë. Baladat e murimit janë ndër baladat më të vjetra në folklorin e popullit shqiptar. Por jo vetëm në folklorin e popullit shqiptar, sepse ato kanë përhapje balkanike dhe më tepër se balkanike. Cili është motivi kryesor që i përshkon këto balada, baladat e murimit? Është flijimi në themele i një figure femërore përgjithsisht në mënyrë që muret e kalas, apo të një ure, apo të një ndërtese tjetër të qëndrojnë. Këtë motiv, ne i shohim dhe sot, është një bestytni, por vjen në një formë më të zbutur. Sot në themele të një ndërtese, flijohet një kafsh të fatmirësisht jo një njeri. Subjektin e përmbledhëm shkurtimisht, e përmbledhëm shkurtimisht kur unë e lexova. Pra thash që vëllezërit punonin, puna nuk u ecte ashtu si duhej, sepse muret shembeshin dhe në muret duhej që të flijohej patjetër nusja e vogël. Pam fundin tragjik të baladës. Pra një nga personazhet tona, Gjelina, flijohet dhe notat e legjake këtu janë të pa evitueshme, janë prezente, se cili nga ne ndjehet keq për fundin tragjik të saj. Cilat janë vargjet mbizotëruese në këtë balad? Pasi thamë që është shkruar në vargje, mund të ishte shkruar dhe në prozë. Janë vargjet rrëfyese, dialoguese dhe medituese. Me vargjet rrëfyese, autori rrëfen, jep dinamikën e ngjarjes, veprimet të vendosura njëra pas tjetrës, në fjalit temi të vogla, të shkurtra. Kjo është karakteristike për krijimet popullore. Pra populli jep në një dinamik të vazhdueshme dhe kërkon që me këtë dinamik të mbaj pezull frymën e lexuesit.
mori buke, mori uj, mori kungullin me ven, ratë poshtë në përkazen, etj. Etj. Vargje dialoguese, kemi në momentin kur nëna e djemve bashkëbisedon me tre nuset e saj, konkretisht e pjesa jone kishim dialogun me Gjelinën, nusën e vogël, por dhe kur nusja e vogël bashkëbisedon me tri vëllezërit. Gjelinë e treta Gjelinë, ustallarët duen bukë, duen buke, duen ujë, duen kungullin me venë dhe Gjelina që vazhdon, besanan atje po vete, po kanë djalin vogël o. Pra kemi vargje ku dialogohet mes personazheve. Dhe vargjet medituese janë pikërisht vargjet ku Gjelina, pasi ka kërkuar që trupi, pjesa e djathtë e trupit të mbetet jashtë, tregon në një farë mënyrë se çfarë do donte ajo të bënte që djali i saj të rritë mirë, pra syri djathtë ta shikonte, këmba e djathtë ta përkunte djepin e djalit, gjiri djathtë ta ushqente dhe dora e djathtë ta përkëdhelte. E kur të nis djali gjamën, me njën sy ta shikoj, me njën dorë ta lëmoj, me njën kamp ta lutoj, me njën gjitë ta nërgoj për ata ushqej. Në balada, elementi i jashtëzakonshëm është i pranishëm. Cili është elementi i jashtëzakonshëm në baladën tonë? Është gjysma e trupit të flijuar dhe gjysma e trupit që mbetet gjallë. Kemi të përdorur si figurë ligjërimore në baladën tonë apostrofin, në vargjet, shnosh ju o kune ti, një amanet o po ju la, kur në mur o të më muroni. Po që është apostrofi? Është një figurë e ligjërimit që ndërtohet nga autori me qëllim tërheqjen e vëmendjes, duke shënuar një pauzë të shkurtër në atë që ka thënë, dhe duke shpirtëzuar objekte sende, apo duke thirrur pranë për ta bërë më të besueshme atë që po thotë, persona që nuk janë aty ose persona që janë ndarë nga jeta. Pra ky është apostrofi. Kuptohet që përdorimi i apostrofit në vargje e rrit vlerën shprese dhe emocionale të vargjeve të autorit. Është përdorur gjerësisht kjo figurë e ligjërimit nga poeti ynë i madh i rilindjes kombëtare Naim Frashëri tek Bakti e Bujqësi, o malet e Shqipërisë, ju olisat e gjatë, fushat e gjëra etj. Etj. Çfarë do të theksonim nga tema e sotme? Do theksonim baladën si një krijim epikolirik, pra që ka të gëshetuar si elementin tregimtar, ashtu dhe elementin e ndjenjës. Duke u mbështetur në motivin që mbizotëron në balada, është bërë një grupim i baladave në tri grupe kryesore. Në baladat e mbajtjes së fjalës së dhënë, dhe balada tipike këtu është balada e Kostandinit dhe Dorontinës, në baladat e murimit, ne patëm dhe shembullin balada e Rozafos apo Rozafatit, dhe në baladat e rinjohjes, ku personazhi rinjihet edhe një herë në situata krejtësisht të jashtëzakonshme me një pjestar të afërm të familjes, me vëllain, me gruan, me babain e tjerë. Po apostrofi, çfarë ishte? Ishte një figurë e ligjërimit që ndërtohej nga autori me qëllim rritjen e forcës shprese dhe emocionale të vargut. Kishte si bazë thirrjen me anë të thirrorëve, o, duke shënuar një pauzë dhe më pas duke sjell pranë vetes frymor që mungonin, që nuk ishin në bisedë apo nuk ishin fare në jetë dhe gjithashtu sende duke i shpirtëzuar ato. Elementi i jashtëzakonshëm i fabulës sonë ishte gjysma e trupit flijuar dhe gjysma e trupit gjallë. Këto ishin njohuritë për orën e sotme. Takohemi orën tjetër.